e kanë vlerësu punën e ti 4 vjeqare, qytetarët e vështërisi kanë vlerësu mos realizimin e prëmtimeve të cilat i ka rronë në vitin 2017 që mos t'i listojmë tash se i kom... këmë gati edhe qytetarët i kanë kan mësu për mensh, do me thonë, premtimet e ti, jo tregu i gjelbert, jo stacioni autobusave, jo ndryshimi solar, jo minjera e dubosit, jo investimet 100 milion, në shënë jo mësimi të rëditor, jo punësimi të rive, një mjë e dyqin për mesarësimit profesional, e shumë e shumë premtimet e tjera, do me thonë, jo impianti ju i të zeza, diku në fshatin frasher, që ajo teorikisht nuk mund ndullë për shkak të konfiguracionit se do të pru, me pruë bashkë me Mitrovicën, se do duhet me prue ujra të zeza me pum, pa për me qitë në frasher, me i bashku me të vështëris. Për replik nda i kësaj që e keni thënë edhe më parë në publik, Tahir thotë se LDK dhe vetëvendosje kanë marë më shumë vota se PDK dhe po të ishin qytetarët e paknaus thotë se PDK do të merë më shumë vota pasi logarit të të pasi kanë pashë qeverisë. Për cilën për flasin, për cilën për këto vota, por këtë rëndë zhjëve? Po, po, rëndin e parë. Pa. Nuk e dita shë sa so, mërët taj me analizë dhe sa so, një matematikën mirë, po shifrat nga Komisioni Qendrorë zxedhorë të regojnë se unë kam dikun në 10.057 vota që i kam për përmi 2.000 vota për te subjektit të tim politik, do më shumë, po, shumë se PDK. Po, më shumë se PDK e kam. Kjo është një tregu si qartë se qytetarët besojnë në sinceritetin tim, besojnë në programin tim, rinia i ka besu programit tim. Jam ndo shta, po tham i vetëmi prej kandidatve e, që kemi garuar për në vështri po se po, që i ku ma frua, do me thonë rinis programin, e kam rinin e të prioritet rinin dhe gruan, do me thonë se të rinia, kom para po, kom para po e, zhvillimin profesional të trive, mbështetin e bizneseve, e, po ashtu edhe për gratë, edhe mbështetjit bizneseve, dhe kjo program është kuptu të trinjet. Dhe më thonë, as nuk i kom përëmtu unë se e, do t'i hapi, do t'a punsoj në, në këtë mënyrë që është ka vepru e rivaljen politikë që në ku fushate i ka punësu 150 të ri dhe të reja që mund vjen shumë keqë, se të gjitha ta meritoj një vend punë, po kjo është një pa. mashtrim shumë, shumë klandestin që e ka bo dhe është një shkelje ligjure, sepse nëse sot i kemi 216 të punësum në administratën